Në bazë të ligjit të Republikës së Shqipërisë, në vullnetin tuaj të lirë, në pranitë të dëshmitarve, miqve dhe familjeve tuaj, unë ju shpall, burr edhe grua. Mund të aputësh nusë. Zonja dhe zotrin, letë përshëndesim familjen më të re të qytetit tonë, princ Leka i dytë dhe princesh Elia Zogu. Princi shqiptar Leka i dytë dhe Elia Zaharia u lidhen në martesë. Në ceremoninë e celebrimit që u mbajt në Pallatin e Brigadave, ishin të pranishëm profesues të familjeve të mëdha mbretërore të Evropës, por edhe të botës, mes tyre mbretëresha Sofia e Spanjës, princi Michael i Kentit dhe bashkëshortja e tij nga Mbretëria e Bashkuar, princi i Luksemburgut, princet nga Liechtenstein-i, princesha Lala Salma e Marokut, pretendentët për fronin mbretëror të Serbisë, profesues të familjeve mbretërore të Italisë, Austrisë, Malit të Zi, Greqisë dhe Rusisë ishin po ashtu të pranishëm. Celebrimi u bën në sallën e fronit dhe u drejtua nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Vetë shifti juaj përmbledh pa dallim trashëgiminë e të pestë komuniteteve tona, musliman nga tradita atërore, anglikan prej nënës tuaj të ndjerë, katolike prej gjyshes tuaj të paharruar, mbretreshës Geraldin, dhe së fundmi ortodokse prej bashortës suaj, ju jeni, si shumë familje në vendin tonë, një Shqipëri e vogël në miniatur. Ndërsa çifti ri mori bekime nga përfaqësuesit e pesë feve në Shqipëri. I lutem Zotit gjithfuqishëm, Zotit të mëshirës, të paqes dhe dashurisë që ta bekoj martesën tuaj. Të lutem bekoje këtë çift, bëj që në nevojat e tyre të kërkojnë ndihmën tënde dhe të tregojnë gjithashtu mirënjohjen e tyre për të gjithë të gjitha të mira që ti do të dhurosh. Po shumë herë më i lumur është që gjen një mik në bashortin dhe në bashorten e ti. Kështu që uroj që të gjeni një mik tek njëri tjetri e që lidhja juaj të jetë e përjetshme dhe e pathyeshme. Zoti dhe dashuri, paqe dhe mirësi midis jush. Çifti trashëgohet, jetë lumtur, qofshi dritë dhe Zoti ju bekoft gjithëve. Amin. O Perëndi i përjetshëm, krijuesi ynë dhe dhuruesi i gjithë të mirave, autori i jetës dhe i dashurisë, beko martesën e princit ton Leka i dytë dhe të zgjedhurës tënde Elia, që janë filizi i ri i trungut të vjetër shqiptar. Festimet për martesën e princit Leka të dytë dhe Elia Zaharia pritet të kulmojnë me darkën që do të mbahet në Pallatin e Brigadave, ku do të ketë përfaqësues nga familjet mbretërore të Evropës, por edhe figura të njohura të politikës shqiptare.